عبد الله بن عباس رضي الله عنه ترجمة. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود الناس، وكان أجود ما يكون في رمضان حين يلقاه جبريل، وكان جبريل يلقاه في كل ليلة من رمضان فيدارسه القرآن. إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم حين يلقاه جبريل أجود بالخير مرسلة. أخرجه البخاري ومسلم في صحيحيهما. عبد الله بن عباس ترجمة. إذا قوري الله صلى الله عليه وسلم كشان يري أم بيار. Por më bujarë se në çdo kohë tjetër ishte në muajin e Ramazanit, kur shkonte Gjibrilin dhe përsëriste me të Kur'anin, këndonte bashkë me të Kur'anin. Gjibrili alayhi salam takohej me Muhammedin sallallahu alayhi wasallam në çdo natë Ramazanit dhe këndon, përsëriste e këndon të bashkë me të Kur'anin. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam, kur takohej me Gjibrilin, e shton të bujarin, do më thënë muajnë Ramazanit, e shton të bujarin, dhe përfshin të njërzit me të mirët që u bënte, përpiqej të bënte mirësi sa më shpejt, dhe duke përfshirë njërzit. Dhe bujarija ti krahasohet në hadithën Abdullah ibn Abbasit me erën që jepte shejat e mira të rënjës e shiut për Arabët në kushtet të shkretirës, me shpejtësinë e kësa ere dhe dobin e sajt madhe dhe përfshirëse. Kështu pra profeti sallallahu alaihi wasallam në muajin Ramazanit e shtonte bujarin, shpejtonte në aktet e mirëbërjes dhe përpiqej të përfshinte njerëzit me të mirat që u bënte atyre. Në ky hadith dalin disa çështje. Së pari, hadithi tregon bujarinë e madhe të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka qenë njeriu më bujar. S'ka pas njeri që ka bërë mirëbërje më shumë se sa Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Profeti sallallahu alaihi wasallam bënte mirë me diturinë që u përhapte njerëzve, dijen e Kuranit dhe Sunetit. Bënte mirë me shembullin që jepte, me pozitën e tij. Bënte mirë me pasurin që ndanë të njëzve, me sadakat që u jepte atyre, me halet që u ambaronte, me bojët që u aplëconte dhe me problemet që u azidhte. Pra profetës sallallahu alaihi wasallam përpiqej të bënte mirë njëzve në gjitha format. Është njeriu më bujarë. Por në muajin e Ramazanit, dhe kjo çështje e dytë, profeti sallallahu alaihi wasallam e shtonte bujarin, bënte mirë më shumë, se muaji i Ramazanit është muaj i bekuar, është muaj i begat. Dhe kuptohet që punët e mira, si këndimi i Kuranit dhe bujaria në Ramazan, ka një vlerë më shumë se sa në muajt e tjerë. Prandaj e dërguar Allahu sallallahu alaihi wasallam, në këtë muaj të begat e shtonte bujarin. Ndaj përqejet që muslimoni në ndjekje të shemblit Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem të shtoj bujarin Ramazan. Të jap sadaka, të jap iftar agjëruesve, të jap ushqim të varfërve, se kush flet fjalë të mira, ushqen të varfërit, agjëron rregullisht, dhe falet natë ndërkohë që njerëzit janë në gjumë, ky njeri do ketë vendet dhe shtëpitë larta në xhenet e brendshme të cilëve duket nga jashtë dhe e jashtme atyre duket nga brenda. Inna fil jannati ghurafan a'addaha Allahu liman
أطاب الكلام وأطعم الطعام وأدام الصيام وصلى بالليل والناس نيام. حديث شبرمينا كان كبتيم شبرمينا باك ما بربارا. Hadithi gjithashtu tregon se Gjibrili vinte dhe përsëriste Kur'anin me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam në muajin e Ramazanit. E përsëriste Kur'anin me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam mudarasa, yudafe yudarisuhu al-Qur'an. Mudarasa do të thonë këndonte Gjibrili dhe profeti këndonte Kur'anin pas Gjibrilit. Për të rikujtuar atë që ja kishe thënë ma përpara, që ja kishe mësuar ma përpara, për ta përfaqësuar. Por mund të nënkuptoj hadithin, mund të nënkuptoj dhe këndimin nga ana e profetit sallallahu alaihi wasallam dhe kështu këndonin me të ndrume, njëherë profeti sallallahu alaihi wasallam dhe njëherë Gjibrili. Gjithsesi hadithi përmban të dyja, sikurse ka shpjeguar Ibn Hajar al-Asqalani, Allahu mëshiroft. Pra këndonte Gjibrili dhe këndonte pasti Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, ose këndonte Muhamedi sallallahu alaihi wasallam dhe e dëgjonte Gjibrili alaihi salam. Pse pikërisht muajin e Ramazanit? Edhe në hadithin e Fatimes sillet se profeti sallallahu alaihi wasallam e përsëriste Kur'anin me Gjibrilin çdo vit. كان يعارضه القرآن في كل عام مرة وأنه عارضه في العام الذي مات فيه مرتين. فاطمة رضي الله عنها قد رجول سبحانه صلى الله عليه وسلم كان يفتور شاء لجدوفيت كبرسريت قرآن من جبريل دو مثلا كان دون جبريل دو بروفيت كان دون بس جبريل Në çdo vit një herë të gjithë Kur'anin, ndërsa në vitin në të cilin vdiq Muhamedi sallallahu alaihi wasallam e ka përsëritur Kur'anin dy herë me Gjibril alaihi salam. Pse është bërë mësimi përsëritja dhe këndimi me radhë ndërmjet Gjibrilit dhe Muhamedit sallallahu alaihi wasallam në muajin e Ramazanit? Sepse muaji i Ramazanit është muaji në të cilin zbriti Kur'ani. Allahu i lartësuar thot në Kur'an, inna enzellahu fi lejletin mubaraka, ne e zbritëm Kur'anin në një natë të begatë. Kjo është nata e kadrit. Dihet që nata e kadrit është një nga netët e Ramazanit, pikërisht një nga 10 netët e fundit Ramazanit. Mundësia më e madhe që është që nata, një është nata 27, si pas disa haditheve të profetit, dhe kështu është edhe mendimi i shumicës e selefëve të këtij ummeti. E pra ka zbritur Kur'anin në natën e Kadrit. Prandaj dhe në surën Al-Qadr Allahu lartësuar thot inna anzalnahu fi laylatil qadr. Ne zbritëm Kur'anin në natën e Kadrit. Në surën Al-Baqara Allahu lartësuar thot shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal-furqan. Muaj Ramazanit është muaji në të cilin zbriti Kur'ani si udhëzim për njerëzit dhe me argumente të cilat sqarojnë të vërtetën nga e pavërteta, dallojnë të vërtetën nga e pavërteta. Këto argumente dëshmojnë se Kur'ani ka zbritur në muajin e Ramazanit. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu ka treguar se Kur'ani ka zbritur një herësh, nezele Kur'anu min al-lawhi al-mahfuz ila as-sama'i ad-dunya jumlatan wahidatan, thumma nezele 'ala an-nabi sallallahu alayhi wa sallam munajjaman. Kur'ani ka zbritur një herësh nga Lauhul Mahfuz në qiellin e dynjas, në natën e katërt. Dhe pastaj ka zbritur tek profeti sallallahu alejhi wasallam pjesë gjatë periudhës së profecisë së tij sallallahu alejhi wasallam derisa u mbyll zbritja e mesazhit hyjnor, zbritja e Kur'anit me vdekjen e të dërguarit ton profetit Muhammed sallallahu alejhi wasallam. Në fakt, në natën e katërt ka zbrit një herësh Kurani nga Lauhul Mahfuz në qiellin e dynjas. Dhe po në natën e katërt, profeti sallallahu alaihi wasallam i ka zbrit pjesa e parë e Kuranit, ajetet e para të surës Al-Alaq, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min 'alaq, iqra wa rabbuka al-akram, alladhi 'allama bil-qalam, 'allama al-insana ma lam ya'lam. Dhe Gjibrili, kur i sillte Kurani Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, e ka djuar nga Allahu. Ka gjuar Allahu subhanahu wa taala të thoshte ajetet e Kuranit
dhe ja ka sjell profetit sallallahu alaihi wasallam, por kjo nuk vjen dash me faktin që Kurani ka qenë në Lohul Mahfuz dhe ka zbritur nga Lohul Mahfuz një herësh në qiellin e dyja. Të gjitha këto fakte duhet me i pranuar, pasi ato janë përputhje me njëra tjetrën dhe nuk vjen dash me njëra tjetrën. Atëherë pëlqehet këndimi i Kuranit në muajin e Ramazanit më shumë se sa në muajt e tjerë, për shkak se në këtë muaj ka zbrit Kurani. Dhe për shkak se në këtë muaj Gjibrili a.s. vinte dhe përsëriste Kur'anin me Gjibrilin. Fakti që Gjibrili përsëriste Kur'anin me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam në këtë muaj tregon se ka një vlerë më shumë këndimi i Kur'anit në muajin e Ramazanit, ka mirësi më shumë dhe pëlqehet me kënduar më shumë Kur'an në Ramazan se sa në muajt e tjerë. Përveç kësaj, hadithi tregon se pëlqehet me jaknu Kur'anin dikuj që e di më mirë, me përsërit, me këndu Kur'anin bukur, mirë, me tërtil, me të gjvit, dhe me korrigju gabimit që mund ketë kënduazi gjatë këndimit të Kur'anit. Pasi profetit sallallahu alaihi wasallam e përsërisë të Kur'anin me Gjibrilin, që përmendëm pa më përpara, atëherë, pra pëlqehet që me jaknu Kur'anin atij që di, e di më rrjedhshëm, e di më mirë, është hafuz më i fort, ka të gjithë vitë më të fort, me kënduar e di që me përvecuar këndimin, me përvecuar të gjithë vitin. Hadith i vlen dhe për grumullimin në këndimin e Kur'anit, fe ju darisu hun Kur'an. Por, si ta kuptojmë këtë, duhet që këndimi të bëhet për parësye mësimi. Edhe në Ramazan, mund të mlidhemi dhe këndon njërin, gjën tjerët, por tjetë kjo për arsye mësimi, për sëritje, mësimi, për vesimit të gjviti, pasi kjo ka ndodhë këtë parët e këti ymmeti. Hadithit regon se këndimi Kuranit gjatë nedve të Ramazanit është më mirë se sa gjatë ditve të Ramazanit. Pra, pëlqejet me këndu Kuran gjatë ditve të Ramazanit dhe gjatë nedve të Ramazanit. Mirë po këndimi gjatë netëve të Ramazanit është më mirë, pse, sepse Gjibrili vinte çdo natë në Ramazan dhe këndonte Kur'anin me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, kështu del nga hadithi. Të parët e këtij ummeti këndonin shumë Kur'an në Ramazan. Për ta Ramazani ishte muaj i Kur'anit. Shfrytëzonin këtë muaj të begat për të kënduar sa më shumë Kur'an. Aisha radhiyallahu anha pas namazit sabahut qëndronte në shtratin e vet dhe këndonte nga mushafi derisa lindte dielli. Pastaj shplodhej. Vinte për të fjetur shplodhej. Radhiyallahu anha. Qatada, njëri nga tabiinët, e këndonte Kur'anin një herë në 7 ditë. Domethënë këtë faktikisht e kishte rregull traditë para të këtij ummeti që një herë 7 ditë këndonte gjithë Kur'anin. Një herë në javë bojë një hatme. Dietarë dhe hafuzat e selefit. Në Ramazan e bënte një hatme në 3 ditë. Nësa në 10 netët e fundit e bënte një hatme çdo natë. Gjithsesi e pëlqyeshme është që Kurani me e kënuar mos me e kënu në më pak se 3 ditë. Kështu del me një hadith i profetit sallallahu alaihi wasallam. Po e sjellim këtë transmetim sepse ai tregon për interesimin e madh të të parëve të këtij ummeti për të kënduar sa më shumë Kur'an në Ramazan. Ibn Shihab az-Zuhri, ky është një tabiin tjetër, një nga dietarët e mëdhej të hadithit, thuhet se i ka sjellë 8-19 hadithe që nuk e ka shoqëruar kush tjetër nga profeti sallallahu alaihi wasallam. Ibn Shihab az-Zuhri thoshte kur hynte muaj Ramazanit, innema huwa it'amu at'am wa qira'atu al-Qur'an. Muaj Ramazanit është muaj për ushqimin e të varfërve, më dhon ushqim të varfërve dhe për të kënduar Kur'an. Malik ibn Anas në muajin e Ramazanit kanë yafirru min qiraati al-hadith wa mujalasati ahli al-ilmi wa yuqbilu ala al-Qur'an. Malik ibn Anas në muajin e Ramazanit e linte leximin e haditheve, pasi ai kishte një mëzhdis në xhaminë e profetit sallallahu alaihi wasallam dhe tregonte hadithe.
hadithe që i sillte meselet nga profeti sallallahu alaihi wasallam. Por në këtë muaj e lindë transmetimin e haditheve. Dhe largohej nga mexhliset ku ulej dhe ku vendonte me dietarët dhe me xhasët e dijes dhe merrej vetëm me këndimin e Kuranit. Sufjan al-Thauri, Allahu mëshiroft, në muajin e Ramazanit i lindë ibadetet e tjera, domethënë ibadetet nafile, se farzin e kryente nuk diskutohet. Po ibadetet e tjera nafile i lindte dhe merrej me këndimin e Kuranit. Ibn Rajab, Allahu mëshiroft, ka thënë që të parët e këtij ummeti këndonin shumë Kur'an në Ramazan, në namaz dhe jashtë namazit. Kush këndon një gërm, një shkroj nga libri Allahut, i ka 10 mira. Abdullah ibn Mesud radhiyallahu anhu ka treguar se i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Men qara'a harfan min kitabillahi falahu hasana, wal hasanatu bi 'ashri amthaliha. La aqulu alif lam mim harf, walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun." Kush këndon një shkroj nga libri Allahut, i ka, e ka një të mirë dhe një edhe mirë shufishohet me 10 të mira. Dhe më thënë, për çdo shkroj, Allahu i jep besimtarit 10 të mira. Ka thënë profeti sallallahu alaihi wasallam, nuk po ju them që elif lam mim është një shkroj, po elifi është një shkroj, lami është një shkroj dhe mimi është një shkroj. Atëherë pra në këtë muaj, përpiqemi të këndojmë sa më shumë Kur'an, të bëjmë një hatme, apo të bëjmë edhe dy. Mundet që besimtarit bëjnë një hatme, pastaj të ketë edhe një hatme tjetër, të cilën e shoqëron edhe me këndimin ose leximin gjuhën shqipe, me qëllim që edhe të ndikohet, edhe të kuptoj se çfarë këndon. Elusallahu, na e bëj të dobishme këto që thash, ndërsa në lidhje me meditimin e Kuranit dhe zbatimin e Kuranit dhe jetësimin e Kuranit në praktik do të flas mbase në një mësim tjetër. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad.